Ahoj, on jam Elmedin Roma, vi nga Mitrovica, Kosova, kam luajtur në ekipin KF Trepça dhe jam qendër sulmues. Jam shumë i lumtur që kam ardhur në klubin e madh Slavia Praga. Të gjithë më kanë pritur mirë si trenerët, ashtu edhe lejtarët dhe shpresoj se do t'ju ndihmoj e gjithë klubit. Qëllimi im pse kam ardhur në Slavia Praga është që të arrij të gjithë titujt e mundshëm me këtë ekip dhe unë do t'a jap maksimumin për këtë klub të madh.